بروفيسور. بسم الله. برهيني كوكو كوكو روم نزت. لا إله إلا الله، لا إله إلا الله. تفرمقاتي ما أشت مبيض. لا إله إلا الله. أكا دير، أكا دير هينية، أكا رقدالية، أكا أرسيوية نيريو نك الدنيا مبيض. الله ناروت يا ربي، الله ناروت. أشت انترسنت شمسة تاش بدانك هيل باك ما جام. është interesant gjërat e mëdha të cilat i ka definuar shëriati dhe ka bë baza për smiri atje si kurse respekt dhe prindurit e si kurse morali, karakteri tjere po edhe në anë tjetër ka vendu kufej vëzga vëme të kalu vjek uqe të gjitha këto jenë përpëllshmëri me natyren e njëriut. Zatën islami fejna tërshme. Për ata cuat fejna tërshme. Për shambull të hajninja. Nëse një njëri e lezën Koranën atja për hadithën e shef se hajninja është bazë për bazave të fejst, dhe me thanë është një kufej ku që e ka caktuar shëriati. Për mirë, a veç islami? Apo në katër anë të botës? Sikur se fetë qëllore, evrejizmi, krishterizmi. Po edhe fetë tjera që nuk kanë bazë liber për qëllit, por janë shpikje mendjes i njeriut. Nuk munden leht me ik këtyre gjërave të cilat islami i ka bërë baza për bazament. Së munden me ik. Ata dhe nëse nuk i thojnë haram, edhe nëse nuk i thujnë më katë i madhë, apo nuk i thujnë më katë fare. Me gjithate, a ka konë më botë që e nëmrojnë veqorit mirë vjedhjen? Të cili mi letën më botë njëri ju lavdrohet nëse vjedhë, dhe është borri mirë. Kërkon. Por islami, këti aktit shëmtuar, ja kam vesh edhe një petk tjetër dhe ka qujtur gjunah prej gjunahëve të mëdha. Gjunah prej gjunahëve të mëdha dhe mkat prej mkateve të mëdha dhe haram prej harameve të mëdha. Dhe ka sjell edhe dënim për këtë mkat i cili mund të bëj njerëzit. Ka sjell dënim. Subhanallah. Pasuria njerëzve është shajt. Me qëfar drejtë e prejk pasurin e njerëzve? A njeri është i poshtër, i nënçmuar, i përbuzur në qilë, për dhe i përbuzur të njerëzit në tokë. Kërkush këtë dynja nuk e dënë. Hajnin, as nuk e dënë gruja, as nuk e dë prindi, as vlau, as motra, as pa flasëme për të tjerë që janë mala. Asë kush në dynjat nuk të dënë hajnë. Mirë. Pra ta dohet me eduku thmin shumë, edhe dohet me i re shumë, me i qko që thmin të i re, për jo me një drut madhë me i ceptu, me i lëndu, për me një frisk të hull, a pas të këtë nëherë nana tona që thejshë me marë një hithit mirë, që ta djeg zemrën ja djeg atje, për nuk e lëndën. Me majtë nëse shef minë që përmërë dikon diçka për shtinë në gjepë, kape me një frisk të hull apo me një hithi edhe rehe, krejt ushla le të bëngët aj, kur mu për jetë dhe i desë, aj ty nuk me të harru që atë rej, edhe ty për që ta për rej, mës me të harru e. Një që mjah jekë prej gjakot, sepse vjedhja i bëhet gradualisht një shprehi si kurse droga duhanje, që thët nuk mu je la, e di që është e keqe po e pi, i bëhet hajnia dikur edhe rritet edhe nuk e lenki dë vest shumë tuar. Allahu na rujtë ja Rabbi për këti vesi.